Ukraina do të ketë shumë shpejt armatimet e tanket e reja, një ndim nga Europa dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, por çfarë do të thotë kjo në frontin e luftës? Ndajmë një bisedë sot me Ledion Krisafin, ekspert i marrëdhënieve ndërkombëtare. Mirë se vjen, kënaqësi që jemi ne. Mirësevjet. Ka zhvillime të reja, duket Gjermania dhe aleatët vendosin që të mbështesin Ukrainën edhe me tank, pasaj u shprehën me njëherë edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por përpara se ndalem tek ndihma konkrete dhe çfarë do të thjellë ajo edhe në fush betej, duat ju pyes pak për Gjermaninë. Pse e mori tani këtë vendim pas një hezitimi shumë gjatë për të ndihmuar Ukrainën me armatime, sidomos kur bëhet fjalë për tanke të tillë si ato Leopard? Gjermania është larguar kryesisht nga eksportimi i armëve në zonat e konfliktit që prej kohës së luftës së dytë botërore. Çfarë e bëri të ndrojë mendje tani? Po, është vërtet se Gjermania ka pasur një politikë shumë të kujdesshme që nga lufta e dytë botërore dhe ka shmangur në çdo rast mundësinë që të përfshihet qoftë drejtpërdrejt jo pas tërthorazi në asnjë lloj konflikti të mundur. Ky është një vendim i shmarr pas një presioni shumë të madh, le të themi nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E para, e dyta është për faktin se në javët e fundit ushtria Ukrainës ka pasur probleme të mëdha në fushën e betejës, në disa frontet luftës, qoftë zonë Donetskut, poshtë në zonë Zaporizhjes, pa nevoja e tankeve të nivelit shumë të lartë ka qenë shumë akute, shumë e domosdoshme. Një arsye tretë është sepse Gjermania ka marrë një mirëkuptim ose një vendim nga Shtetet Bashkuara që të gjitha tanket që ajo do të japi në Ukrainë do të zvendësohen me tanket e tjera të prodhimit amerikan. Por janë disa vendime, disa arsye njëherë që kanë arritur në këtë vendim. Megjithatë, pse SBA-t pritën që të shprehej Gjermania fillimisht më pas edhe ata? Dhe ka një gjë që pavarësisht që tanket Abrams amerikane janë që cilësi e pak më të mirë se ato që janë Leopard. Dhe më të kushtueshme? Dhe më të kushtueshme, sigurisht, Leopardit gjerman. Tanket amerikane duan të paktën disa muaj, të paktën rreth 2-3 muaj, ndoshta pak më shumë për të arritur në Europë, për të trajnuar Ukrainës si për të manovruar këto tanke. Ndërsa tanke Leopard tashmë janë në Europë, sepse jo vetëm Gjermania, po një pjesë e madhe e Europës, Spanja, Finlandia, po. Një pjesë shumë e madhe e Europës ka tanke Leopard të asaj niveli, asaj cilësie që ka Gjermania, i cili duhet të thënë që është prodhim gjerman, në fakt, po që është përdorur nga një pjesë e madhe e shteteve. Dhe Gjermania ishte kyçi, si thua. Nuk mund të pritej vendimin i parë të binte nga Shtetet Bashkuara, që do të duhej pak një 3 muaj për të ardhur tanket në fushën e betejës, ndërkohë që Gjermania ishte vendi kyç, duke qenë se nga vendet e tjera europiane është vendi që ka më shumë tanke Leopard në krahasim me vendet e tjera. Pra, Gjermania ishte kyçi në këtë rast. Pra, faza e parë le të themi dhe më pas do të faza e dytë nga Amerika. Është shumë e thjeshtë për të çuar në Ukrainë, është shumë e thjeshtë për të trajnuar Ukrainën si në Gjermani ose në Poloni me tanket Leopard, kështu që në kohën krahasim me tanket amerikane që duheshin një kohë shumë të gjatë thash për të çuar në fushë betejë. Janë munduar mediat ndërkombëtare të japin një shpjegim të saktë. Ndoshta ti do të na ndihmosh pak edhe në terma më të lehtë. Çfarë janë tanket Leopard, me cilat Gjermania do të ndihmojë Ukrainën dhe pse janë kaq të domosdoshme për ushtrinë ukrainase për të ndalur më pas edhe tek ato Abrams? Tanket Leopard dhe tanket Abrams janë tanket më të mira, absolutisht më të mira sot në botë. Janë pak më të mira, le të themi, se tanki më i mirë që ka ushtria ruse, që është T-90. Ukraina e filloi luftën me prisje me tanke sovjetike, që janë zakonisht T-72 dhe version T-72-shit. Deri tani të vjetra pra. Janë të vjetra, po ka dhe prodhim vitet 90. Deri tani Ukrainës si janë dhënë nga vendet e tjera si Çekia, Slovakia, Slovenia dhe vendet e tjera i kanë dhënë tanke prapë T-72 që janë prodhim sovjetik, të vjetra që kanë mbledhur që janë koha Bashkimit Sovjetik. Pra, nuk i është dhënë asnjë tank si thuash i cilësisë shumë të lartë. Veçoria e Leopardit është që është i shpejt, është shumë i shpejt në krahasim me tankun T-90 rus, i cili shkon vetë 60 km në orë, ndërkohë që ai Leopard shkon 75. Është shumë i qëndrueshëm në kuptimin që mund të qëllojë saktësisht në lëvizje, gjë që tanku rus prisi nuk le të themi nuk e bën dot aq mirë. Një arsye tjetër e rëndësishme është që tanket ruse për shkak të mënyrës si janë ndërtuar, nëse goditen, në mundësia për të patur një pasojë katastrofike për ata që janë brenda është shumë e madhe në krahasim me tanket Leopard. Ndërkohë që në rastin e goditjes personat që janë duke manovruar tankun kanë më shumë mundësi të mbijetojnë në krahasim me tankun rus. Tanku rus është thuajse, po them 99%, domethënë që nuk ka shans për të mbijetuar nga mënyra si është ndërtuar në brendësi i tankut. Pra janë këto arsye kryesore, është tak shumë i manovrueshëm, shumë i shpejtë në aftësinë goditëse është pak më i vogël se tanku rus, është 120 mm në krahasim me 125 mm, por këto arsye bëjnë shumë të, le të themi, shumë të domosdoshëm në Ukrainë. Leopard dhe Abrams. Abrams shumë të avancuar. Çfarë kanë plus nga Leopard që janë edhe më të kushtueshme?
është për mënyrën si janë ndërtuar, ka manovrimi prapë, është do t'jetë edhe më të qëndrushëm se, se tanket Leopard, sepse qëndrushmëria duhet kuptuar shumë rëndësishme në lidhje me tanqet, sepse sidomos në rastet e betejave, një tank duhet godasi kur është në lëvizje. Dhe që godasi saktësisht kur është në lëvizje është një, në themi, shqipun e madhe. Tanket ruse janë pak më të, jo të kajt sakt le të themi krahasime me ata. Abrams është padyshim pak të gjitha vlerësimet ushtarake që bën sonë në botë, mbasi ndoshta tanku më i mirë që sa kushton një tillë apo nuk ka. Duhet të jetë rreth mos gabon rreth 15 milion diçka tillë euro, ndërkohë që për krahasuar një tank rus T-90 më i mirë shkon maksimum rreth 4-5 milion. Kështu që është një dallim shumë i madh. Por tanket Abrams kanë një në çorë tjetër që nuk funksionojnë me dizel, siç janë Leopardët. Është një lloj tjetër karburanti që është shumë, le të themi, është më vështirë për tu transportuar në këtë moment dhe Ukraina ka nevojë urgjente për një armatim të tillë, nuk mund të presi, le të themi, disa muaj, prandaj ishte Gjermania e parë, sepse Gjermania është hapi parë Leopardit dhe pas disa muaj do të përfundojmë tek Abrams. Po, kemi 80 Leopard dhe 31 Abrams, 111 në total. Janë mjaftueshëm për ushtrinë Ukrainas për të vijuar atë avancimin që e ka nisur në fakt që prej shtatorit, por duket sikur diku kanë ngecur. Tankët që do jepen Ukrainës, nëse ngjenden me kaq me 110, do kanë parasysh 30 Abrams do vinë pas disa muajsh, pa. Praktikisht janë 80 Leopardët. Polonia dje deklaroi që do t'i japi disa tanke të tjera, jo Leopard, një version tjetër mos gaboj T-60. Si nuk kanë një, le të themi, unë mendoj që kanë një efekt në fushë betejë. Për arsye sepse fushë betejë në këtë moment është shumë e gjatë, është rreth, le të themi, rreth 1000 kilometra. Që nëse vendosim në hartën e Europës, bëhet si të shkosh nga Roma në Berlin, për shkak është shumë hapsi shumë e gjatë. 80 tanke mund të mbulojnë një hapsi fare të vogël të këtij 1000 kilometri. E para, e dyta që në Ukrainë nuk kemi parë betejë tankesh. Nuk ka ndodhur deri më sot. Dhe tanket Leopard mund të shërbejnë më shumë për të mbrojtur se sa për të sulmuar, për të nisur një ofensivë. Nuk mendoj që kanë mundësi me 80 tanket bësh një ofensivë në shkallë shumë të gjerë, sepse para ka ushtria ruse ka më mira tanke, jo vetëm T-90, po T-72 sidomos ka më mira, është shteti në botë ka më shumë tanke Rusia. Dhe janë sigurisht mbi të gjitha janë për të mbrojtur dhe duhet, le të themi, me qindra tanke për të dërguar në Ukrainë për të patur një lloj dallimi, një diferencë fare të vogël, sepse duke më parasysh një gjë që Ukraina e filloi luftën me mira tanke. Dhe është në pikën pas 11 muajsh që nuk ka thuajse asnjë. Mos do të përdor këto tanke për të shkëputur linjat, le të themi, të unë mendoj që arsyeja kryesore është mbrojtja. Arsyeja kryesore është mbrojtja, nuk ka parasysh që është niveli më i lartë i tankeve sot në botë. Duke më parasysh një gjë që tanket ruse, sidomos në betejat e fundit në Donjec, në zonën e Zaporizhës, nuk kanë përdorur aq shumë. Pra një vendosje tankeve Leopard apo Abrams në vonë në këto raste, në këto zona do të krijonte një lloj diferencë. Kjo duhet shikohet në fushë betejë sepse ka një gjë që tanket Leopard janë përdorur në vitin 2016 mos gaboj në një ofensivë turke në Siri kundër ISIS-it në atë kohë dhe rezultuan shumë defektoze. Sipas prodhuesve gjerman, defektet që u vënë në atë kohë janë përmirësuar, por është një gjë që duhet parë në betejë, sepse shumë ushtri mund të kenë shumë armatime të jashtëzakonshme në letër, po siç ka treguar lufta e Ukrainës, një ushtri mund të jetë shumë mirë në letër, po në fushë betejë ka shumë probleme të mëdha dhe kjo duhet parë si të shkojnë në betejë. Ky është problem dhe problemi tjetër është që qoftë amerikanët, qoftë gjermanët, unë nuk mendoj që dëshirojnë që tanket bie në dorën e rusëve. Dhe unë mendoj që kjo është e pashmangshme në një moment, sepse mënyra si është zhvilluar lufta ka treguar që si Ukraina, si Rusia kanë humbur në mënyrë konsiderueshme tanke që nga fillimi i luftës. Dhe është e pashmangshme që qoftë tanket Leopard, qoftë tanket Abrams do bien një moment në dorën e rusëve. Dhe ishte një lajm, nuk e di sa i vërtetë është, para disa ditësh që lexova në një gazetë ushtarake, i thoshte që ushtria amerikane po mundohet të heqë disa prej sistemeve që kanë tanket Abrams, që duke i heqë, po pa prishur asgjë në strukturën e përgjithshme të tanqit. Pra ky është një problem tjetër i fushë betejës. Megjithatë, Zelenski nuk mjaftohet, nuk ngopet, le të themi, me kaq. Ka kërkuar së pari raketa me rreze të gjatë veprimi. Tani pikpyetjet që janë ngritur është një sulm ndaj Kremlinit, ndaj Moskës. Këto janë pamundur, sigurisht, në këtë mund të ishte pamundur, sepse ka një gjë që qoftë NATO dhe të gjitha aleatët janë duke dhënë armatime për të
mbrojtur në rastin e parë dhe dyta për të shluar territorin e pushtuar nga Rusia, pra brenda kufive të Ukrainës. Megjithatë është pranuar dhen... ditët e fundit që ka patur sulme edhe në tokë ruse. Ka patur, por sulme të vogla. Dhe nuk ka, le të themi, sulme në shkallë të gjerë. Kjo do të ishte një përshkallëzim minusës në nivel kaq të lartë sa do të flisim sidomos nga ana e Rusisë mund të quhej një ndryrje thuajse drejtpërdrejtë e NATO-s. Pra gjithë armatimet që jepen kanë dy qëllime: mbrojtjen rreth parë dhe çrrimin e territorit të pushtuar nga Rusia, duke përfshirë në të ardhmen ndoshta edhe Krimen. Në asnjë rast nuk është dhënë armatim dhe unë nuk mendoj që do jepen raketa mirëse të qartë për të sulmuar Moskën apo Gjermania e ka mohuar sot, zëdhënësi i kancelarit Scholz. Do të ishte një përshkallëzim shumë i madh dhe ishte praktikisht një luftë mes Rusisë dhe NATO-s. Nevoja për të kërkuar luftëtar të huaj nga ana e Zelenskit, thirrja? Të pak nga burimet e mija, thuhet që ka tashmë luftar të huaj në ushtrinë ukrainase, që janë duke luftuar dhe luftar të huaj, ndoshta polak, ndoshta lituanes, që janë duke luftuar në radhët e ushtrisë ukrainase, ashtu që mund të ketë vullnetar të tjerë mercenari që shkojnë në çdo rast. Me njerë pas njoftimit që Gjermania dhe alatet e saj, por edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të ndihmojnë Ukrainën me tanqet, Leopard dhe Abrams, ka reaguar Moska përmes dëdhënësit Dimitri Peskov. Do t'i kthejmë në skrap e para, reagim i pritshëm sigurisht, dhe dyta perëndimi SBA dhe BE janë përfshirë drejt për drejt në luft, ishte reagimi i ditës së sotme. Sigurisht reagime të pritshme, perëndimi NATO është përfshirë tërë thorazin në luft, nuk mund të themi përfshirë drejt për drejt do të ishte nëse shkojnë ushtarët e NATO-s në Ukrainë, por është thelbi i asaj që bën NATO është ajo që thashë më parë që nuk po sulmohet Rusia në kuptimin. Çdo sulm që është bërë brenda Rusisë ka qenë sabotazh. Nuk ka qenë sulm në kuptimin e mirëfit fjalës me raketa, me tanke, me ofensive drejtpërdrejtë, ka qenë sabotazh, qoftë Krimea, qoftë në zonat e tjera. Gjë që është e panueshme në rastet e tjera lufte dhe NATO ka vetëm për qëllim që ta rikthejë Ukrainën në zotrim të gjithë territorit që kishte në fillim të kësaj lufte dhe ndoshta mundësisht edhe të Krimes. Pra në asnjë rast nuk ka thënë që synimi jon është të futemi brenda territorit të Rusisë. Kjo do të ishte një lloj përfshirje drejtpërdrejt. Qofse do të jepen armatime që mund të godasin brenda thellë brenda Rusisë ose qofse NATO do të çonte ushtar në Ukrainë, që unë mendoj që kjo do të ishte rasti më ekstrem, do të ishte opsioni më i fundit fare në kur Ukraina mos kishte më asnjë mundësi për të vazhduar luftën. Pra, përfshirja tërthorazi është sigurisht dhe pritej, nuk mendoj që rusët janë befasuar nga kjo gjë sigurisht dhe nuk ka asgjë ndryshe që mund të bëjë në këtë rast, por përfshirja drejtpërdrejt nuk mund ta themi ende në këtë rast. Sa herë kemi ndarë edhe në biseda bashkë që nga 24 shkurt i vitit të shkuar që nuk mendoj që ushtria ukrainase do të zgjaste më shumë se 2 apo 3 ditë, më pas 1 muaj, 2 muaj, por po bëhet gati një vit nga nisja e luftës. Në këtë një vit, me gjithë ndihmën që Ukraina ka patur edhe nga ana e perëndimit, mendon se ka tashmë një strategji më të qartë për mënyrën se si duhet ta zbraps ushtrinë ruse për të çliruar atë dhe territoret e saj, apo Rusin e sheh me një strategji më të mirë menduar dhe të qartë në fushë betejë? Të paktë nga dyja palët, nga dhënat e fundit, përgatitet një lloj ofensive, qoftë nga pjesa ruse përgatitet një ofensiv shumë e madhe, qoftë Ukraina si kanë disa javë paktë që po flasin për një ofensivë dhe disa drejtime. Ukraina pati, si thua, pjesën e saj të luftës në mos në vjesht, ishte shtatori, dhjetori, ku arritë të qëllonin pjesë madhe të teritorit. Në javët e fundit, të pak të që nga muajnë e fundit, që nga dhjetori, dherëm sot, ushtria Ukraina se në mas shumë të madhe është në mbrojtje, ushtria Rusës në mos grupi Wagner, që duhet të që janë ata që luftojnë më shumë se sa ushtria Rusa. Kanë arritur disa suksese të vogla, disa fshata në zonat caktuara, ishte rënë e qyteti Soledar për shumë në oblast në Donjesk, që ishte i rëndësishëm. Ditë e fundit ka pasur një lëvizje dhe disa sukseset të vogla në zonë e Zaporishjes, pra në këtë moment është Ukraina është në mbrojtje. Ndërko që ushtria ruse është në një loj mini ofensive, nuk mund të thuet as ofensive, por një loj mini ofensive. Një avancim fare i vogël. Thëmë, bëhet fjalë për disa fshata, disa pak kilometra. Pritet pak të nga pjesa ruse, pritet një ofensiv shumë e madhe që ka spekulim, ka shumë spekulime se në çin drejtim do të jetë. Kjo është ndoshta arsye pse para disa ditësh ushtria ruse vendosi që Valeri Gerasimov, që deri sot ishte kreu i shefi shtabit të ushtrisë ruse, por nuk ka qenë i përfshirë dhe aq
në betejë, ai u vendosi komandanti përgjithshëm i luftës. Kjo do tregon që një person i atij niveli aq të lartë që mos gaboj ka pak edhe 15 ose 20 vjet që është shefi shtabit të ushtrisë ruse, kur merr përsipër diçka, nuk mendoj që merr përsipër një gjë të vogël. Dhe prandaj mendoj që pritet një ofensiv shumë e madhe nga pjesa ruse që mund të jetë drejt Harkovit, një mundësi sipas të ndarë britanike, mund të jetë edhe drejt Kievit. Që un Kievit e shoh shumë e vështirë pak për të avancuar deri atje pak. Për të avancuar, mund të ishte një mundësi për të tërheqë vëmendjen nga ajo që po ndodh në Donjetsk dhe Zaporizhje. Por pritet një ofensive të tillë. Nga ana tjetër dhe vetë Ukraina se kanë deklaruar disa herë që po përgatisin një ofensiv, ka një përgatitje trupash në Gjermani, në Shtetet Bashkuara, në Britaninë e Madhe, që mund të jenë disa detime. Qoftë detimi më i mundshëm është ai rreth Zaporizhjes, si do të thoshte që do të çlirojë dy qytete të rëndësishme që janë Melitopoli dhe në fund që është Mariupoli, që nëse arrijej do të ishte një sidomos në pjesën e imazhit do të ishte një fitore shumë e jashtëzakonshme, por kjo është në të ardhmen, le të themi. Në këtë moment ushtria ukrainase është në mbrojtje. Dhe një nga arsyet që u mendoj pse u dha në këtë moment tanket të tilla është për ta ndalur këtë mini ofensiv që është duke bërë Rusia në disa fronte dhe cila ka pasur një përparim të vogël. Pra nga të dy palët nuk tregohet se po shkojmë drejt fundit të luftës. Jo, nuk ka asnjë shans që ose nuk duket asgjë që mund të shkojmë drejt fundit të luftës, sepse të dy palët duke folur për ofensiv, po dhe mënyra se si po zhvillohet lufta dhe fakti që Rusia vendosi aneksimin e katërt rajoneve, të cilat nuk i kontrollon plotësisht, kontrollon 80% të tyre. Pra, objektivi i parë Rusisë është të kontrollojë 100% territori që ka supozohet ka aneksuar. Pa. Dhe mënyra si janë bërë këto veprime aneksimi, betejat e fundit tregojnë që nga asnjë palë nuk ka asnjë shans i luftës të mbarojë së shpejti. Dakor. Zotë Kristafi, faleminderit për kohën, së gjithë një kënaqësi. Gjithashtu. Faleminderit.